Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtari i njohur Shpat Kasapi me bashkëshorten e tij në janar të këtij viti u bën prindër për herë të parë. Çiftit ju erdhi në jetë një djalë të cilët ia vënë emrin Roel. Dysha janë mjaft aktiv në rrjetet sociale ku po postojnë momente të ndryshme me të voglin e tyre. Së fundmi ka qenë artisti që ka ndarë një moment të ëmbël me Roelin, derisa e kishte në krahët e tij. Gjithë shpirti im ka qenë mbi shkrimi që Shpat Kasapi ka vendosur fotografisë.